prošli leti je mič, mi još se vidio na kanalin tim, u njem si ljubavno da je stotno dolem na brejša, na destinaciju ne pa. Siguriš, që nuk do që ndrojsh shumë në brejshja, sepse brejshja nuk është së ofron shumë gjëra. Brejshja qender, por ne do të shkoj në një lagu, në një liqen, dhe atje do të shkojmë së bashku me Donaldin edhe Aurelin, kështu që let's go! Njerë që të bënë marë në brejshja dhe të lenë me pri. Qa do si të bëvidit për YouTube? Qa? Qa? Paputhje, paputhje, distanë. Tu është qendra kryesore e brejshjes edhe ku ka shumë bare është edhe duomoja e brejshjes, kështu që nice, për me dhe një ditë edhe për një kafe. Lume lume se jam taku me Aurelen, se të është një orë është duke halë këtë kohës. A hanë t'i djallë t'ina? O? Unë pa t'baj njëri, maj. U me i të veç... A skipin s'goja? Ka frikë se t'ha dhe YouTube, po nëman që ha dhe YouTube. Më nga tregu fik cili është shumë. Ashtë i mushur me kalamaq, me njerës me bicikleta lakurit. E bon e video në vendit. Gjase ke bojt të pëmë dhe. Ashtu e. Ko edhe pëmë. Në janë edhe në Maltjushit, ishtë të pëmë. Ja, si janë shumë të pëmë, janë fjevë amërës. Kalama. Ta i shka në lukë, ta janë që dhe dru. Zëtë, në dhe kërë. Donald ja shumë i zanon. Jena të shku me arrit destinacionin e rral, sorry, Anna Lensing shumë komplet. Edhe kena me e cënë kam, dhe më tha njena të në nërku me qanta, me qanta. Unë e kam dy qanta të punise. Në rrëfë të gjatë të vire. A lërga? Po shife t'uj në horizont. Edhe destinacioni ju arrit, edhe normalisht direkt që bëjmë që përfilmojmë të hangër. Yeah.
në shtëpi. Së në duran ma 24 orë së punaj, ku për në duran 24 orë? Ata dy orë që shetë... Qësim shëfë të ndashuri, qësim shëfë të ndashuri. Kjo ishte edhe videoja për sot, shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Ju pse të bani Aurel, come on! Kjo ishte edhe videoja për sot, shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Ju ftoj të bani like, comment dhe subscribe. Kjo vlen edhe për Aurelen, që të ftoj njerëz miqtë të saj që të bëjnë subscribe te unë. Edhe A? E të mdjerë mua, për e të mdjerë? Jo, s'jam të mdjerë ty, për o, që? Po nuk mdjerë, s'ashtë një po me këtë. Atëherë, sa duhet me ba mydhe në ba Aurela? Që thamë në Aurelin fund videos? Si u gjishtë të kërë. Da, e se du në ledin se që unë thamë. Pra të dashur me që posë me arre me Marina, si vej këtë punë, nuk o që anë ba. Robi lanë në i pjatë. Merë me gjanë njëtë, në të në kërën e përpëzime e gjanë. Qa më të tjetër, nuk pasi gjatë që dhe shtu, më të shtojnë dhe nalë në gjanë. Që ashto, bashkanë zitëm ideve të Aurelës, shumë ideve në të mira. Atëherë, mas të në fjallëve të bukra që banën para folësit. Ju falenderojt e tonëve që keni pa këtë video, ju ftojt bani like, comment dhe subscribe, gjithashtu ju ftojt më ndiqni edhe në Instagramin tem personal Silvana Gjeqe, shifemi të këtë video tjetër, dhe atëherë, bye bye!